më Po vlla. mbaroj mos sfida, më mbaroj mos ishte me minutazh. Mund ta therim. Mund ta therim patën. Po ti lejohet Akilit, ne Që do? Po si moj do therësh patën? O moza, po si do therësh patën, moj patën e ke shoqe, a e ke shoqe. Doja të falenderoja Sara Karen se vetëm fala saj, Karaj, se vetëm Doja të falenderoja Sara Karen se vetëm fala saj, Karaj, se vetëm Doja të falenderoja Sara Karen se vetëm fala saj, Karaj, se vetëm Sa shumë dinake, donte me fitu simpatinë e Zhakut, ju kundërvu kësaj, sa dinake që. Kush, Sara, po po. Ose duhet jetë idiot. Njeri, s'bohet komplet kurrë. Po, se ishin gjëra krejt pa lidhje, këto që i Të lidhje. të më ke kërku falje. Ah, nuk dalim për të bërë prapë. Ah, Se te olvidó que estoy en otra y que te quedó grande la bichota. Bebé, ¿qué fue? No, pues que muy tragadito. Que estoy buscándome el lado si sabes que yo errores no repito. Dile a tu nueva bebé que por hombre no compito. Jam shumë e lumtur sepse ka plot njerëz që të kanë njohur si njeri, po mua më vjen mirë që firmat ka dhënë mundësinë që të të njohin në të gjitha ngjyrat e tua dhe jam gjithashtu e lumtur që modeli që ti përfaqëson po pëlqehet. Jam shumë e lumtur. Shumë e lumtur Ardana që ky produksion më ftoi dhe më zbuloi mua. Jo se se kanë ditur të tjerë se kush jam për të më dhënë mundësira. Nuk kam veç se fjalët më të mira për ju, falenderimet më të mira për ju, kujdesin më të mirë e kam marrë për ju dhe për Night sky will never be enough. Never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Falni, ë, drejt për drejtje? Po, Falni, ë, drejt për drejtje? po, Falni, ë, drejt për drejtje? po, Falni, ë, drejt për drejtje? po. Fumble a bag, now I will not fumble a bag. Act like you know how this goes. Qevisa më duket vërtet shumë, shumë, shumë pozitive. Zgolli mu me shku me e marrë, disa shikime. Mund t'i pëlqej, do më thënë, shof nga ana e saj që mund të ketë një interes. Edhe Një gotë për Nextin se eksi ka dek. Do bëhesh meme, do bëhesh meme, sorry, do bëhesh meme. Me këtë do bëhesh meme.